Të dytin është Luni Dervishi. Avni. O, Avni, ta kanë bërë... Ti ke shkrujtur emrin më mirë. Kjo është dallimi midis formalitetit edhe... Po si i themi ne, duhet ndodhi diçka që të dali, sepse është e për bukur që të mos bëhet një gabim. Faleminderit shumë, Skënder. Faleminderit. Vlezër dhe motra, zonja dhe zotrin nga diaspora, të nderuar politikanë shqiptarë, pa dallim nga vim, unë besoj se çdo njëri nga ne mund të bëjë ndryshime pozitive, por nëse ato dëshira për ndryshime pozitive i bashkojmë kokat tona, jam më së sigurt se ne diaspora mund të bëhemi jo vetëm të bashkuar, por mund të bëhemi të pathyeshëm. Na rroj diasporat, na rroj Shqiptaria. Faleminderit.